Sekretari Amerikan i shtetit Antoni Blinken thotë se media duhet e jenë të lira dhe të pavarura, jo vetëm për të informuar publikun, por edhe për t'i bërë lideret përgjegjës. Në një mesaj të shpërndar edhe nga ambasada Amerikanë në Tiran, Blinken cilë rasin e vendeve të tjela si Rusia dhe Bielorusia, ku gazetaret arrestohen. Mediat e lira dhe të pavarura lejon publikun të marrë vendimit të informuara, të bëj lideret përgjegjës dhe të dëgjën një larmi opinionesh dhe gjitha pa ndikimin e qeverisë. Deklarata bëhet nga sekretari amerikan i shtetit Antoni Blinken, mesazhin e të cilit e ka shpërndar ambasadori amerikan në Tiranë. Informacionet e njohurit janë mjetet të fuqishme, shto në i. Artuset e kushtetutës së shteteve të bashkuarët të Amerikës konsiduran lirin e shtypit aqë të elbësore së qaj përfshinat të në amendamentin e parta ati dokumenti si pjesë e ligjit të të drejtave që prej vitit 1791, cili sigurant të drejtat të miloru individuale kundur të i kalimit të qeveris. Në shëba gazetarët investigativi janë mesajë i kërinë kërkimit të thellën bitemet të rëndësishme dhe për të zbuluar fakse që, që gjithetarët duhet të dinë. Gazetarët Amerikanë bullen protesta dhe mitingjët të të gjitha lojve, duke e ditur se kur shtitu të imbron në ta, nërka në vëndet të tjera si pas sekretarët Amerikanë të shtetit, si në bjellur Rusia për Rusi, gazetarët shpesh vjenë në presion, arrestohen e në rasat të tjera dhunohen për mbullimin e mitingjeve që kundushtojnë lideret e qeveris.